e me e kje që Allah që nuk piti lojnë parët ata që falin namaz, e qesin krytë sejde, e të bëjnë bejthojnë veti muslimën, edhe nuk t'i lanë parët. Dhe disa dhe të më kanë i pushtër më lejët të. Mësë më dhe në hakin për të dorët e më hëngër njëse. Dhe të më kanë shumë i pushtër. Shumë më kanë i pushtër. Pejgamberi alayhi salatu wassalam shumë ka kërcënuar ata njerëz që hajnë njerëzën e puntorit. Po të besoj o vëlla se të kanë ty bërç, e më kanë mu bërç, e pletve ju kanë bërç, e si lanë militi ju në parët, e me ke që vëlla që nuk piti lojnë parët ata që falin namaz, e qesin krytë sejde, e të bëjnë bejthojnë veti muslimën, edhe nuk t'i lanë parët. Nuk t'i lanë, Allah. Nuk t'i lanë. Qa me bo? Ka minimum njerëzve se vapi madhë. Ka jep njerëzve bërqë, nuk t'a këthen bërqën shqiptarë. Dhe të me nga në tani për pare të tua, të për hakin tënë. Me nga, disa kur tepë s'ka vlerë mu. Ose është mjeshtër punën. Mjeshtër punën e krymë punën pare të sjetë. Dhe disa dhe të me kanë i pushtër më lejët të. Mësë me dhe në hakin për të dorit e me hëngër njëse. Dhe të me kanë shumë i pushtër. Shumë me kanë i pushtër. Shumë i hëllë të shtenjë. A njeri 5 cent vlerë nuk e ka. A njeri 5 cent ftyrë nuk e ka. Nuk ka ujnë ftyrën e vetë a njeri. A nuk ka ndjenjën zemrën e tina. Kjetër është me dha punëtori, qërë qa. E na marrë vesh kaq. Por, qëtu ma ke lanë keq, e qëtu keq, e qëtu keq. Unë përmendoj që qëtu të meta që mi ke lanë ti, jenë minus 5% në dhejtë 5-20%. Jësë janë janë pritë, e marri për sënë tjetër. Mërë ti një ekspertanin, a në më në ekspertanin. E ta vlerësoj një komision i pambarur, më në kësit që mi ke lanë ti mu, sami ti jekun ty. Nuk ti jepi krejtë. Se në të kumë inagodit me nëreqë krejtë, e me nëreqë mirë. O shë drejtë i jutja. Edhe me marrë hakun tënë, edhe me dhe dërsa tina. Sa për në punë është këleshka, se pithu veti, mjështë. Këto është punë drejtësie, punë marrë hakun tënë, për i më bëzëllëm tjetërit. Ta është me tha tina, ona si bongë stepe, pse? Më kila në shajtë që atë. Të vështë në shajtë që atë, nëse qaj e jahu 5% vlerën, a i natë e 5% ka dirë njërës, ka hu ku mund. Gjëna, e disa njërës në ka dirë të që atë jaj. Ose, e lërë mu ku nuk i gjonë vrejtje heqë, por jashtu njërë thukë, nesër, pas nesër, kam, s'kam, sa qëllë telefonin, e pëse nuk e thënë fillim. Thu njërë fillim, punën, apë ma bënë, sa ma bënë kaqë. Pare, kaqë më i t'i jepi që kaqë, pjesën tjetër, mrena kaqë kohë. Thu s'kam! Për ndryshe, keqë është e punë. Pejgamberi alayhi salatu wassalam, shumë ka kërcënuar ata njerëz që hajnë njerëzën e puntorit. A ka thonë se Allah nuk e shikon atë njerë në ditë kiametit, nuk e mëshiron. Ke që ka punë para Zotit. E atje, kër i ka lavdru ata njerëz, dhe i ka nëzit që jepi njerëzën hakin puntorit, i ka nëzit, i ka inkoraju, ma dje i ka ardhru, atil e gjire haqqahu, qablin e gjithë araqahu, jepja pëntorit, hakon para se mi tha djetësa. Pra, si ta krym punën, para se mi së shpia që pare, tak, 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 tak. Jepja. Jepja se kime dik. Kime dik. Vëllaj, si ashe hajri pasoni së tamë. E ta shkë vëllaj, nuk jepin një një borqë, në rambele, zotë më se vaj. Kësa rase, mas mirë të është lehen zotët, të mbërë një lypë, por mëse shkatërë vetën për hakun tëndë.
Në rrë metodën e punës, me njerëz, në rrë metodën e punës. Thuj në vej, amë me dhëmë pare ditë për ditë për shambë. Ose, në fillim, kaqë, ku ta bëj një tretën e punës, kaqë, gjysmën e punës, më jep kaqë, para fundit kaqë, dhe pjesën e fundit, ditën e fundit. Në mënyrë që fast fast, të punu një fazë, e marë pare. Pare, një fazë tjetër, pare një fazë tjetër, në mënyrë që nëse të hinë hak, ka hinë një fazë, një pjesë, e jo këtë punën.